Mirë se erdhe në studio. Faleminderit shumë që pranove të jesh këtu, edhe pse edhe ishe në punë me orar të përditshëm, edhe patë pak vështirësi për shkak të komunikacionit për me ardhë. Faleminderit për ftesën. Do e nisim fillimisht me vitin që tashmë po e përcjellim. Jemi në ditët e fundit të vitit 2014. Mund ta cilësojmë, besoj, si një vit të suksesshëm në aspektin profesional për ty. Na komentoni pak këtë vit, si të shkoi suksese dhe gjithçka tjetër. Për mua ka qenë një vit i ngarkum, shumë. Është njëri prej viteve më të ngarkume që e kom pas, me shumë projekte ndryshme dhe fotografisë, të artit, kulturës, po edhe projekte tjera, jashta kësaj që e bëj. Kështu që më nëzis më prejtë më kryzë që këtë vetë më pëshu pak. Edhe të nisim prej ndoshta projektit parë, me cilin e nise vitin, edhe që të shkojmë barë, edhe që mund të atësisë është si sukses shumë. Po faktikisht vitin, fund vitin e vitit kalum, ka qenë, më thonë, shpallja fotografisë ditës National Geographic The Bright. Ma ndi ka vazhdu, ma si që ka qenë veç fund vitit, ka vazhdu me u përcjell që ajo ofrymë edhe në fillim të vitet. Gjatë që asoj edhe është komentu shumë. Ma ndi gjatë kosë kom vazhdu edhe me projektin të në Kosova, cilë njëm të e punu, do me thonë, faktikisht për 4 vite. Edhe që më ka përcjell dhere në fond me ekspozita në pa, që ka qenë edhe si produkt ose fryti projektit të në Kosova. Të ndalemi tek kjo fotografinë në pjesën e rubrikës tonë, që e di që nuk e ki pasi gjatë tërë ditës në punë edhe ndështa s'ke shumë mundësi me përcjell televizion e emisionin tonë, mirë po, gjithmonë e ndajmë një kohë për fotografinë e ditës që e marim pikrisht nga National Geographic. Edhe ju të regojmë shikuzve që kjo ishte ndërsta fotografia pra The Bride, nusja që u prezentua si foto e ditës në National Geographic. Si e vedri tek prezentimi i saj në National? Bëzë kësha desh me bu një koment që kjo është Nita Deda, cila ka realizu një film për nusën, cilë është një film shumë i mirë edhe unë i që maj. Kështu që janë dy lojët fotografisë. Fotografia cilën e kom realizuën është tjetër. Unë faktikisht kom për cilë gjitha aktivitetet kulturore tradicionale. Shkak që projektit të në Kosova e ka për qëllim promovimin e objekteve trashëgimisë kulturore edhe njëjtë në kohë edhe trashëgimisë shpirtërore. Kështu që mundu mi për cilë gjitha ritualet prej se kemi njësë projektin, edhe kjo fotografi ka që njëna prej atynit shumë tave që i kom realizu, edhe ma ndi pa ta vendus me publikum. Edhe cili ishte reagimi ose përshtypja e parë momenti kur e pave veç fotografin në National Geographic, se fotografit ditës? Unë e kom të regu edhe ma herë dhe në për intervista tjera. Ka qenë i befasi se kom qenë të punu në punën që e bëjë kështu më rartë plot. Edhe nuk e kom ditë. U jëmë gëzu shumë. Unë faktikisht veç kom aplikua të edhe po ka kalu një kohë shumë e gjatë dhe reqa e kom kuptu. Mirë po isha lidhë me ekspozitën në pa, aty edhe ajo është pjesë ciklet, fotografive, cilat kanë bëj me motive tradicionale, cila ka qenë ekspozit që është prezentu në fond mujt 7-or këti vite. Edhe kanë mujt njerëzit mu njoftu pak ma shumë me traditat, me motive cilat egzistojnë në vendin tonë. Sa fotografi gjithsej kanë qenë në këtë ekspozit? Kanë qenë 3. Mirë po forma ekspozimit ka qenë pak më ndryshë se që i kom prezentu herat e kalume, më thonë ka qenë hapsira publike, edhe njona prej tyne ka qenë fotografia nusës edhe dy tjera një veshje tradicionale hasit edhe një veshje tradicionale regionit Dragoshit. Edhe këto besoj që janë prit mirë, ka pasur komentet ndryshme, ndështë edhe prej kritikve të artit të fotografisë? Ka pas komentet shumë ta, përshkak që vetë ideja ka qenë e tilë, në farë mënyre njerëzit
Na e dim që shumë pak njerëz shkojnë me vizitu galeri, kryesisht janë ata që e dojnë artin, edhe njerëz tjerë nuk janë frekuentus shumë të galerive. Qëllimi jam ka qenë i farënyre mi usjel punime artistike njerëzve që edhe ata që nuk i vizitojnë, mu mësu me pa diçka artistike në qytetë. Po të njëtë në kohë me prezentu edhe punën e aty në grave cilat kanë punu edhe kanë kriju artë për mes qëndisjes, në veshje tradicionale, kanë shprej emocionet e tyne, kanë shprej shumë gjendje cilat kanë qenë ato të kalusi ekonomike, kanë tregu historinë, gjendje në tyne emocionale, gjona ndryshme, një farë forme me prezentu edhe të publiko. Edhe në gjitha këto veshje tradicionale, prej trevave të ndryshme, ka Anita, do një më të preferuarëm kështë personalisht si veshje? Më pëllqenë kryesisht të ngjyrat shumë, edhe këto tri punime që i kom zedhjen kryesisht në shumë ngjyra. Së po di se cila ka atë bukurin, atë tregimin e vetë në vete dhe sa thu më po më pëlqen që kjo, ma di të pëlqen edhe ajo tjetra, edhe ajo tjetra. Kosh, unë jo mund, së po di, unë i kom pa me një sy ma ndryshe, nuk i kom pa vetë si veshje, si tansi që jemi mësu me pa zakonisht. Unë i kom pa edhe për tej që asaj veshjes, jo mundu me eksploru edhe ato simbole cilat i përmbajnë ato, pse jenë realizu që ashtu, pse është vizatu qaj rreth, ose qaj gjarëpër, ose lule, që ka dojtë që tjetë. Edhe përmes këti hullumtimi të quajnë për gjitha këto prej pytjeve që i përmende tash në fond, që ka të është dukë më interesante kur ke zbulu për shambull pse është qaj rreth, pse është vizatu me në këtë formë, pse këto veshje, që ka të është dukë interesante ose më veçantë në këto veshje? Unë e kom pas, fillem kër i kom vendos, faktikisht me bo ekspozitën, kom pas një numër te për të marrë fotografive dhe kom pas shumë fështirë me selektu, masi që kom vendos që vetë kom me bo selektimin, masi që gjithë që asaj kohës kom qenë në vetë të i realizu fotografit. Edhe ka qenë një lidhje personale me qëto fotografi. Më ndej ka shkua jo pjesë dhe diçka që më ka pëlqy më shumë, që ka më ka dokë më interesant, pse i kom përzirë në është ta që të tri fotografi është se janë pak ma unike, si fotografia e nusës. Më ndej të fotografia ku është veshja tradicionale hasit është simboli gjarpnit, e cila simbolizohen një bestytni ku gjarë prej mbronë shpin prej gjanave të këqia. Dhe kjo ka qenë një bestytni që është besu një ku gjatë, po është prezente në veshje. Thonë edhe të fotografia e veshje së dragashe ka qenë simboli i djelit, që është simboli i prezent në për shumë veshje tradicionale. Kështu që mundu një farë mënyre me bo një prezentem për gjojnë avë matë zakonshme dhe matë veçanta për mendimin tamë. Nita, e rejë për shumë punëtore edhe në trego pak sa ekspozita ki pas dhere më tani sa ekspozita personalit? Dhere tash, kom pas tri ekspozita personalit, do me thonë kjo ka qene ekspozita e tretë. Tjerat kanë qenë kolektive në për vitet e kalume. Keni marë pjesë në për duke prezentu Kosovën edhe në për vendet e tjerat, huaja. Cilën e veçoni si më të rëndësishmën? Po di përvoja që e kom pas në ekspozitën në Italis, Smart Cities Hybrid Identities. Për mu ka qenë një përvoj e veçanë që ka pas një farë mënyrë është prezentu kultura e shumë vendeve të ndryshme. Edhe përveç që kom pa shumë sene vipra artistike, kom mësu edhe shumë edhe prej tjerve, po mendoj që ja ka vlejt mu ekspozu puna atë, për ndryshe kom qytetin e preferu mu, kështë të mas shumë të që e du edhe nështë të që ajo ka si në një falidhja, alo edhe ma e veçantë. Do të mund të shpërngulej Nita, në të qytet preferuar, ndoshta që të vazhdojnë të
edhe punën atje me fotografinë dhe diçka tjetër? Pse jo? Po, ishte mirë, a? Isha pa në cep. Një tatë për mes aparatit, dhe në për mes fotografive tuja, si që vazhdimisht, po e përflasim, ju prezentonë për ditë shmërin, traditën dhe kulturën. Pse pikrisht kjo është ajo që gjithmonë dëshiron me nxerë prej fotografive që i prezentonë? Me thënë gjithmonë me traditë, gjithmonë diçka të kulturës, si veshjet që i përmendëm? Unë gjitha shumë vonë, më thonë që të muj, kom qenë edhe në Tiranë, të Dex Tirana, dhe aty e kom spjegu ma shumë pse, pse më pëlqenë, më thonë, unë i njekin ngjyrat, më pëlqenë ngjyrat, më pëlqenë trashëgimia kulturore dhe gjatë procesit punës, e kom pa, që unë jo me dashuru me etnografinë, është diçka që me të vërtet më pëlqen, në fakt nuk e kom ditë, dhe rësa e kom fillu me përnu, ma ndej e kom zbulu. Po njëjtë në ko, dishka që ka me fokusume dhe kove të fundit është edhe kush mirët me punimin e qytyne gjanave tradicionale, faktikisht është gruja që i ka dizajnu, i ka punu. Po njëjtë në ko e kom dërlidhe dhe një projekt tjetër që është projekti Zonja Zgjuara. Përveç kësaj, po mundohëna me të regu që është edhe gruja që ajo që më intrigojnë, është ta me punu ma shumë që drejtem, bashkë me që ka do që të ka të bëj me kulturën, jo specifikisht tradicionalën, po që ka do që reprezentojnë një kulturë qoftë kosovare, ose qëfar do vende, unë më pëlqenë. Fotografët më të shpesht që i kemi në vendin tonë, gjithmonë janë fotografë që kryesisht bëjmë fotografi në për vendet të mbyllura, me modele gjysëm të zhveshura, me qifte, me këto ndryja ka provu, ose a mundet një tatë të provoj të bëjmë fotografi komerciale, nështë ta ma tepër, nëse e qujmë kështëm. Po, ka disa fotografë që punojnë që drejtem, ka edhe disa fotografë shumë të mirë që tregojnë jetën reale në Kosovë, ose janë të fokusum në tema specifike që ata i përcjelin. Unë e kom provu një herë, me thonë drejtë, nuk është diçka që më ka pëlqy, nuk pëthom që nuk e kisha bo, ama nuk mëj me gjetë vetën që aty, përshka kësë jam njere, kështu që i hapsirës, i natyrës, për ndryshe, kom asi pak fobi prej veneve të mshelta, dhe kom qaf so ma shumë e dalja është. Edhe besoj ke pas edhe tjera fotografi në përvendet të ndryshme në Kosovë, të natyrës, një bjeshk ose vendet caktume, ke bo diçka të tilë? Po, faktikisht projekti të në Kosova ka edhe pjesën për bukurive natyrore cilat i ka Kosova, mirë po ende nuk jam publiku, përshkak që si ka artë koha edhe pak që është të vëna duke të neve, po kom realizu edhe ajo është dishka që më pëlqen. Nita, për fundë është ta do të ishte mire dhe qikuesve t'ju të regojmë për plane tjera, që ka mund të presim tjetër, prej Nitës edhe fotografive të Nitës? Unë faktikisht jam të e vazhdu projektin Zonja të Zgjuara, cilin e kam fillu vitin e kalumë në Prishtinë, më ndikaj si e vazhdimësia në Tiranë këtë muj. Ideja është që mi mbledhë këto dy përvoja edhe me realizu diçka bashkaresht me qëfar do bashkëpunëtore që është interesum në Tiranë dhe në Prishtinë, me vazhdu projekten, me punu ma shumë drejtimin e emancipimit vajzave dhe grave, qoftë për mes fotografisë, qoftë për mes fushave tjera të artit, që kjo është. Kjo hasë ndo një interesim për të bashkëpunu në këta aspekt? Po, kom taku shumë bashkëpunëtore të mirë që janë të interesum, të shohem. Më thonë është diçka që mund të pritë shumë shpejt realizohet. Kjo është që mundet me qenë ma e realizush një amë. Ok, Nita, unë po të falenderoj shumë që ishe sot këtu, po të rojë suksese, edhe në një plan kështu tjetër, për në një fotografi tjetër National Geographic. Të shohem. A mundet me pritë?
të shojmë. Besojmë, ka ndodhë një herë, jo më sigur që do shumë. Falim dire shumë, po t'jo pak vetëm, po...